吃过。还都是我不是个孤独，现在都有有没有人？哦，我得把车子坐。Είναι. Ζω εντερού. Krazi me mu jeni shumë të rëndë. Oshë kënari me juve me djallin e Salje Bajramit. Rapsodit të madhë që nuk harrot për jetë. Gjigant Salje Bajramit, po ashtu bro. Edhe me këta artistat që në erdhen. Po. Oshë një respekt shumë i madhë që rrimë bashkë. Kisho dhe gjithë mund rrimë bashkë. Gjithë mund në jetë. A traktojmë i bashku prezene, Gjakove, Desane, ku oga i batushës këtoj, gjithmon, respekt e i shola gjithmon për gëzim e gëzim krasnishi, kryzë zoti, ato që ka deshta me thonë se arrej, vesti mund me bon këta, rallë t'i dërkush, se di dërkujnë e kushtë të shtajnë për zoti, e di, ti falë të ku falal të abov zoti, se në lajë kuzon një 10.000 euro të kishë kushtu për nese. A në dhe që atë nga tjerë, se të si. Për të mirë, për të mirë, mirë, se për të orë, që të nga tjerë, që të nga tjerë, që të nga tjerë, në gëzime, në këthejmë. Hajtë mija. A më të qabes? A, jam më rëmës në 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 I thënë tha, e por tha, që mire se dhe e redukoshin të prashejt në bashi. Ofrim bashi. I thënë tha, puna morë mërë pas, tha. Shka i të bon, tha, të punu. Po që që të punu? Tha me shati. E kështu, tha, ja, vesh me shati. Që të një shburë. Jo, so kur që? Jo, so, jo, e me të shoni pëmë, mo mërë bërë mësë pa preshtar. Jo, mërë, so kur që? Ta shë vjetë për ty, bëta një. E mërë, kjo, e mërë. Ha, sa i mesim. A, shka tha, për të zë? Jo, ku zonë, të shë lëgë në t'jenë bo për barakë. Miza si ka kapë shumë. Lëgë në t'jenë bo. Edhe une e falemendroj mas pore njerë Vasilij Stamit. Kondere respektin e. Islap Sjeven që e kemi veteran të folklorit, që e kaloni jetën në folklor edhe ka kontribu për traditën dhe kulturën tërë shqiptare mës mu harukur, me kongë e me vale që shkanë ditë këta mas miri, me legendat e folklorit, si me Salij Bajramin, si me Ferizin, me Alijen, me dzëtë tjertë. Me qërimin. Po, isha Allah shumë. Incizime kanë lënë të mira, kanë të mira. E falemdrej një ashtu në emë Salihin. Amneshëm. Gjallin e Salij Bajramit. Amneshëm. Po, një ashtu edhe jaronat e mi, vëtësën aziz me vlazën, dhe zëtë gashë i orkestrën të në folklorike. E rovë zëti. Që do të mbatë generata e mas generata menë, si orkestrë që s'kemi pas kur në trojet shqiptare. Ashtu. Ashtu e falem drej jaronin tem, Besim Avdylin, që e kom jaran të shpirtit atje në Gjermanie këtu, me djemë të vete me shok. Edhe një ashtu, i respektoj dhe indrej një patë mi, që i kom këtu Shukrijen edhe Selmonin, edhe këta shok tjerë, po ashtu e kom edhe Kamermonin, Bacim Rahman temin. Rahman Shurdhën. Rahman Shurdhën. Rahman Shurdhën. A ju Gjermani, Gjermani ju jini me letra, a? Po isha. Po, po. Maestrën, maestrën e harmonikës, më shtë ta haraj këtu, Bacim i mërë tonin, e kemi prezent, po edhe mësusin Anton, gjithmon në bashkësin ton të vlezërve gashi, po edhe një respekt veçanë të ndaj për bacënu të tonin, për bacënu të tonin, nu që lakin, edhe agën e botushës atje. Për të mire në këzime, zithve mire se këtë një arën. Aga i botushës, aga i botushës, shdoj se mu fali e, se për zotë dhe kështë e një. Rama Zhurda, mërë në i pak të pjeshtë të bubra. Kam respekt veçanë. Një se në këtë një arën.
fjallën. Po, besim Abdyli. Hajde, pyrë. Nga tjeta. Zemra nuk. Bashkë me gjithë. Nga të rrëzë gjithë mund. Bashkë, inshallah. Më kërin dhe të shumë. Që ke gjithë kohë me ardhë të bashkë me njerë. Shka me shtu, ato shka i fojtë ju. Mirë po, gjithë levdimi i bjenë gëzimit si është bojë inciatorë me në pronë këtë vend e më bashku gjithë të shumë. Se rralë për të kohëmë. Të kohëmë në akumë për rrugë, a më qështu, është këtë gjazërë më të kohëmë. Po, gjithë këtë shokë si ka nërë të padalin, i faliminderoj, si ka nërë të kanë gjithë kohëmë në vizitu e më bashku bashkë, me ndrëmë një fjartë mje, me shkëmbyni më harbet, më konë, me... Në këtë ajerë të pasër, në këtë bukuri. Këtë ajerë të pasër, si dikur, prof ju e dini fort mirë, si s'kimi guzu me përmen, Valbonën se dela me orë tu, edhe me këndu në tokë shqiptare. Duhet lumë, bësus. Duhet lumë, bësus. Duhet lumë. Falem dhe dhe isë. Falem dhe dhe isë. Edhe bësës besim dhe mi adhon fjallën tash, bësë aziz në fulli. Gjore, falem dhe rritë shumë, ti të rritë nera, në zime po. Pasi foli baca i se këta mat jetra të muë, nuk në bjenë sanë veç me të falimderuë të rritë nëjra në gzime. E gjithë mund isha Allah për gzime për mjerë, falimderit shumë. Mjë se ki arvo ati, mjë se ki një arvo ati. Mune pra për ata, do t'jepi t'jallin paks, pak pas nëjmë. Pas nëjmë, nëjmë, pa tjetë. Pa tjetë, a dhe baca nëjmë dhe ti një pi fjallin. Zimë. Je besim Abdyli. Ja, unë ju përshëndes gjithëve. Faleminderit. E, Bacazis, ta parës, veç gëzimi mund me bo kështu. Dhe. E fulla. Se kemi jaran? Janisi pak vrasht, po e bimi një mas brami, mështë tërë. Jo, me se nalë, vrasht nalë. Një plak aty, një plak aty e vjetër në drenës, më rëmë. Fal, Krasniqi. Po i thetë, një aty një bashkë vendasit, që se marrë nusën së kuroni, nuk e marrë të idealin. A i përthet, ja, se ti e s'ka. Si këzim Krasniqi nuk ka. Për me bënë kështë shëret, e me i fresku këtë arapsët dhe këtë popull që jemi këtu në sofer, nuk ka. Kështu që Zoti ja prinjë të marrën, e edhe është shëndetin personale, familjare, breqetin e gjithat minjërat njët i shala. Gujet lëmë dhe imësali. Shumë fjallë me ven, e i shala zhjetë më në këzumi bashkë. Në mes të ashojë ma gotë të ase, më janë një slofe më nëzët dy mërë. Ate këzuar o ka i votu. Zise, rrethas. Ate një gjeve shka vjeni. Respekt për zhjetë. Ate këzuar për mirë. Zuar për gjithë. O, këzimi këzuar. Që ato pase pak më të më shumë, po e pase ma grejnë. Ma grejnë. Zuar, zuar. Ase për i shosë sajnë. Shosë, ki shosë. Ju për në thurin një vetë plesht, në s'pohet, në më fërë, në s'pohet, u plakë shë vetë, ju për.